Përshëndetje nga sezon dhe kartë. Jemi duke prezentuar një skulpturë metalike dekorative me modelin e një njeriu në ngjyrën gold. Ky dekor metalik ka në pjesën e poshtme ngjyrë silver, ndërsa në pjesën e sipërme tallohet për skulpturën tepronike të një njeriu në ngjyrën gold. Lartësia e tij është 53 cm. Aksesor dekorativ për t'ju shtuar kredencave tuaja dhe ambientit tuaj. Për ta porositur, klikoni linkun më poshtë.